këtë punë bën nga mëngjesit deri në mbrëmje. 17 vjeçari egjiptian Hajrullah Krasniqi është shitës në një nga dyqanet në lagjin e minoriteteve në Fush Kosovë. Krasniqi tregon se edhe pse jetojnë në varfëri, janë detyruar të rrisin çmimet e vajit dhe bukës. Na, pikëspori na mundu më smi rrisimit këtë lagje, tu e po edhe gjendjen e lagjes, po tu e po edhe rritjen e çmimeve që është bërë, nuk kemi pas çare pa hip edhe na çmimet. Normal, tu lagja mas shumë ti me orin mal veresi, me asistencë sociale, është pak problem, po nuk u duhet mi rritë edhe na çmimet shumë normal. Për shtrejnëtim të produkteve ushqimore, ankon edhe banor të tjerë në lagje. Ngritja e shmimit të mielit dhe shqeqirit po i mlefos ata. Qërë qërëni, 104 euro, se nuk trej. Veti në unë të jom, qërë qërëni. Qërë? Onë e që thonë, tonë pobit që jemi, pak, më anku me bo, edhe besa buka më konë që i atërët më konë 25 cent. Përfaqësues i lagjes Bashkim Krasniqi thot që duhet të ndihmohet komuniteti egjiptian në një kohë të tillë. Vërtet nëse vazhdon kështu dhe të vazhdojnë rritjet sikur siç edhe kanë vazhduar ditëve më herët, me të vërtet komuniteti kome pas një përballje jashtëzakonisht rond me ekzistencë, sepse ditë shumica e këtij komuniteti jeton me asistencë sociale. Ku një asistencë sociale është 100 deri 120 euro, edhe çka të bëjmë ato 120 euro? Nuk janë domethënë vetëm gjërat ushqimore, po është shëndetësia. Vaji, mielli dhe shumë produkte tjera u shtrenjtuan pas fillimit të luftës në Ukrainë.